Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Ju përshëndes si çdo ditë nga kjo studio. Ju uroj të gjithë të mirat në rrugët që ju merrni, duke dashur t'ju shoqëroj me të ftuarën time. Ajo është një zonjë shumë e nderuar në qytetin tonë. Veprimtaria e saj është frymëzuese, në profesion është inxhiniere, por më pas interesat e saj në fushën studimore kanë kaptuar shumë anë të jetës së Shkodrës, por jo vetëm. Autore e një numri të madh librash. Ajo jo vetëm të emocionon, por edhe të mahnit me punën, interesën, kontributin, produktin e saj. Autore e shumë librash, siç thash edhe më herët, Bijat e Rozafës, qyteti që lindi nga një kështjell, veçorinë ndërtimore të qytetit të Shkodrës, fjalori enciklopedik i botës gruas, fjalori enciklopedik i botës shqiptare, jo vetëm bashort, libri për nënën, Dibranet e Shkodrës, janë vetëm disa nga botimet që ajo ka, një kolan e mrekullueshme që ajo sjell për lexuesin, për të gjithë ata që interesohen për shumë anë të traditës së shkuarës, së sotmes dhe pse jo, edhe në vështrimin e nesërm. Ajo pulson me ritmikën e produktit të saj. Me mua, sot në studio, është zonja Zenepe Dibra. Mirëmëngjes, zonja Zenepe, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën dhe ju uroj shumë sepse edhe ju përgëzoj, sepse ju vetëm që i thirrni personalitetet qytetit tonë, por njekni edhe vazhdimin e punës tyre dhe i njekni në vazhdimsi. Që në kryet herës dua t'ju kërkoj ndjes, sepse nuk ju kam thënë të gjithë librat që ju keni shkruar, ndoshta edhe jo saktësisht ndonjë titull, por gjithsesi hodha vetëm një pjesë të vështrimit të kontributit tuaj. Është vërtet për të respektuar diçka shumë bukur, do thosha. Ndërkohë që ju po shkruani të tjera libra, afër keni për botim një libër, ndërkohë një proces tjetër pason me një libër shumë interesant. Duhet jetë diçka që ju e ndjeni së brendshmi këtë produktivitet, këtë punë të vazhdueshme, apo jo? Po, çdo libër që i bëj sikur më fton për një temë tjetër. Edhe tema kryesore ka qenë Shkodra, që është e vërteta, duke ditur që Shkodra ka një pasori të jashtëzakonshme në të gjitha fushat, në traditën e saj kulturore, sportive, në traditën ekonomike, religjioze e tjerë. Kështu që vazhdimisht më dalin rritu mendo se si sa të kem mundësi, sa të kem jetë, sa të kem forcë, unë ta paraqes Shkodrën sa më mirë qytetin tim. Jo vetëm për Shkodrën, në fakt, unë kam bërë dhe temët karakterit kombëtar, si që është për shembull fjalori enciklopedik i gruas shqiptare, ku kam përfshi historinë e gruas të gjitha trevave, historinë e saj dhe kontributin dhe vlerat që ajo ka dhënë në luftën për shtrim kombëtar, në kulturë, në shnetësi. Kështu që aja ka kënë një temë më e gjanë. Por sido që tjetë librat për Shkodrën metën për mu ato me të cilat unë jam e lindun, sepse në Shkodrë kam lind, jam rritë dhe afërsisht gjithfarë maset e kena njoft, por kur kam bë këto libra, unë i kam thonë edhe Shkodrës, më falë me Shkodrë, se s'pas kam njoft, se sa shumë vlera pas ke pas. Sidomos kur bëna fjalor enciklopedik i hapësirës shkodrane, një libër me 2 vëllimesh, afro 1700 faqesh, që aty është pothuajse shkurtimisht e gjithë historia e Shkodrës, e luftrave të saj, e kontributit të saj në sport e në kulturë, është biografitë e shkurtra të shumë personaliteteve që kanë dhënë për Shkodrën. Kështu që është një libër historik që për ata që nuk lexojnë shumë dhe dojnë me marrë një informacion të shpejt, ato mund ta shfletojnë këtë libër për të ditë gjanat kryesore spakut, që se sidomos e kena shumë problem leximin edhe për edhe trit shumë pak din për qytetin e tyre, për historinë e le me shku mandojmë, për historinë e Shqipërisë edhe të vendeve tjera.
historia qytetit duhet më ditë, me të thënë drejtën, për arsye se je lidhur me te, është jeta që ke kaluar aty. Një kontribut i mrekullueshëm. Por edhe njeriu me historinë e qytetit paraqitet denjësisht edhe përpara audicioneve tjera, para njerëzve, para kontakteve të ndryshme që mund të kesh, do t'i diftosh diçka, çka ka, çfarë vlera ka qyteti jat, çfarë kontributesh kanë dhënë personalitetet tuaja. Kështu që këto janë vija kryesore, ju i përmendet shumë mirë, ju keni përmend librat kryesorë, pa natyrisht unë kam edhe librat e tjerë. Po, kam, për shembull një prej librave që unë edhe nuk e kam promovuar edhe shumë, është Gruaja shqiptare në këndveshtrimin e tjerëve. Domethënë, unë kam lell si e kanë pa gruan shqiptare të tjerët. Domethënë, të hujt që kanë kalu këtu janë studiusit të ndryshëm, edhe kam ledh për si e kanë pa ata jetën e tyre social-ekonomike, si e kanë pa zhvillimin kultural, si e kanë pa pastaj traditat patriarkale që e kanë shtyp gruan, sa ka kanë gruaja e lirë, si kanë pa kostumin e saj tradicional, çka ka bë, domethënë si ka punua janë shtëpie, si është sjell shoqënia me gruan. Kam lidh të gjitha veprat që janë shkruar për gruan, qoftë nga ana studimore, qoftë nga ana romaneve, qoftë nga ana e poezive që janë bë, në mënyrë të tillë që t'japim një tablo të plot të jetës gruas në shumë vite. Po, ju keni një kontribut shumë të madh në këtë fushë. Si lind një vepër tek ju, një libër? Çfarë shkëndije, si është ai moment ku ju vendosni t'i drejtoheni, sepse me gjithë këto libra të jep përshtypjen, por në fakt jo thjesht përshtypjen, kjo është një realitet, se sa mbaron një vepër, ashtu siç ju vetë thatë, lind një tjetër. Si është ky moment? Po, unë po e tregoj fillimin, se si ka lind libri i parë ka kanë Bijat e Rëzafës, gratë të shqyrët hapësirës shkodrane. Unë mas viteve 19 krijuava një shoqat, Gruaja Intelektuale Shkodrane, dhe në pikat e programit të shoqatës midis tjerave kishim edhe demokratizimi i jetës gruas, kontributi që kanë dhënë gratë në histori. Me që titulli, domethënë ishte Gruaja Intelektuale Shkodrane, kisha qejf me të thënë drejtën edhe për gruan Shkodrane me shkruar më tepër. Atëherë në këtu lindi kjo ideja parë që tu menus që sa gratë shumë e ka Shkodra, keni parasysh duke filluar që nga luftat, se unë filloj gjithmonë me luftat për liri, sa është kontributi më i madh që jep njeriu, se aty sublimon edhe jetën e vet. Dhe kishim gjithë ato luftëtare të Norën e Këlmenit, janë gra që kanë marrë pjesë në luftën për Shrim edhe më vonë. Aty në luftën që ka bërë dhe Xholuli ku ngrit flamuri 1911 në Deqiq, aty kanë marrë pjesë shumë gra. Bile Mark Uli ka pas bërë dhe një libër për gratë që kanë marrë pjesë të në Shrim. Pastaj vinë edhe gratë më hershme, kishim dëshmore Shejna Zejuken që ka rënë luftat për Shrim, po këtu në luftën e dytë botnore kishim akoma më tepër gra. Por masanajna në fushën e kulturës, mallështia grave shkodrane, dhe kontributi i tyre nuk ka qenë vetëm lokal, pa ka qenë kombëtar. Tinka Kurti, Marije Kraja, që ishte në fushën e muzikës, Tinka Kurti në fushën e teatrit, Roza Xhuxha, janë edhe aktorët tjera. Në fushën e shnetësisë, Zeliha Kraja, edhe shumë mjekë të tjera, Zana Uruqi, që ishin pak edhe në moshë, me trejat më tepër pak jam marrë për arsye se kontributi vazhdon. Është një kontribut që përditësohet. Vetëm ato me trejat më tepër jam marrë me sportistet, sepse ata vjen një moshë që ata mbarojnë karrierën e tyre dhe mora pas keqa me shtu më tepër për karrierën sportive. Po sportistet janë të jashtëzakonshme në Shkodër, që kanë lënë nam në disa fusha të basketbollit, volejbollit, gjimnastikës. Në fakt ju siç edhe thatë gjatë Pastaj po jo me që thatë si e fillot. Kjo më nxiti atëherën te fjalori enciklopedik i gruas shqiptare. Duke shfletu për gratë shkodrane, natyrisht gjesh edhe kontributin në revista, në arkiva, në dokumenta, gjesh edhe kontributin e grave tjera. Edhe atëherën, për shembull, në Shkodër një vitin 1936 ka ardhur me dhënë koncert të Tefta Tashka me Lola Gjoken, edhe kanë ardhur pra, ishe që i gjesh aty duke shfletu, atëherën pse të mos bëj thash me që nuk ekzistonte deri në atë kohë, e ka marrë shumë përgëzime edhe për këtë libër. Ndërkohë që
për t'i realizuar këto libra, për t'i shkruar, ju kaloni një proces të gjatë, takoni shumë njerëz, shfletoni arkiva, këmbeni mendime, përballeni me fakte, i evidentoni ato. Si është ky proces krijues tek ju? Po, që është e vërteta, ajo që shkryun quhet letërsi dokumentare. Për arsye se unë kam personazhe reale, nuk kam personazhe romanesh, kam personazhe reale që kanë zhvillu jetën në jetën reale të tyre në fusha të ndryshme. Procesi është proces që i vazhdueshëm, që unë takoj vazhdimisht njerëz, edhe më japin orientime. Për shembull, për librin e Bija të Rozafës, takimin e parë kam bërë me Jup Kastratin. Për profesorin Jup Kastrati, i cili më dha disa orientime, për shembull, dhe më dha dhe disa figura të grave që natyrisht në atë kohë nuk i njihshe, nuk i dishim për arsye se në atë kohë dhe historia që kena lexuar ka kanë bajage shtremnuar. Për shembull, ai më tha për një që kishte marrë pjesë në luftë, një Zenepe Golemi, ose Zenepe Ashiko, ajo ka kënë një shkodrane, një gru shumë emancipume për kohën, që ka kënë nërtë para, bile ka kënë e Bija Haxhi Hafiz Abbas Golemit, ajo ka kënë për kohën, ka kënë shumë emancipume, sepse ka vazhdu dhe atë institutin Ana Mretnesh në Tiranë, edhe ka dalë mësanajna ilegale në luftë, në luftën nacional çlirimtare, ka kënë edhe një nga të parat që ka kriju organizatën e grus në Shkodër. Kështu që mirë po në atë kohë ishte pak e vështirë për këtë para 90-të, sepse kja u dënu me konferencën e Tiranës edhe nuk u përmend më. Edhe njerëzit hezitojnë edhe, por me që unë e kam bërë mas vitit 90, referimi i parë, po zëmë që më tha profesor Jupi Masaharra, tha filanin për shembull. Pastaj janë takime tjera, kurse për shembull Tinka Kurtin, Roza Çuxhen, Vitore Ninën, Antonita Fishten, këto janë aktorët që janë të njoftun dhe vetëm arkivi i teatrit me shkua të gjen mjaft materiale. Në fakt ju po i drejtoheni një fushë shumë të dashur, të madhe, të gjerë, siç është gruaja. Po jo vetëm, ju keni kontribuar, unë jam mahnitur për shembull kur kam marrë në dorë librin tuaj Qyteti që lindi nga një kështjell, veçorinë ndërtimore të Shkodrës. Aty keni shpalosur qasjen tuaj inxhinierike, janë vërtet gjëra shumë interesante që të bëjnë të ndjehesh me një identitet të fortë, por edhe shumë krenar për të gjithë ata që kanë kontribuar dhe vazhdojnë të kontribuojnë. Janë ndërtuesit, janë karakteristikat shkodrane, etj. Gjithsesi, gjithë kjo hapësirë ku ju i drejtoheni, duket se për ju është një ushtrim i këndshëm. Pa tjetër, fillon të mësohet njeriu dhe s'mund të rrishtesh ti pa të tilla studime, pa të tilla punë. Edhe kjo nga që përsëri po e lidhim me atë që i thot si e merrni spunton, edhe për librin Qyteti që lindi nga një kështjell histori ndërtimore të qytetit Shkodrës, ka lind se shumë vetë edhe kanë kritiku, pa kanë shprehë që pse bëni ju tema të tilla, po zonë për grunë ose për historinë e Shkodrës, ju nuk jeni historiane, ju nuk, kështu që ju përqendroheni në profesionin tuaj. Atëherë më lindi thash, pse të mos i la Shkodrës edhe një kujtim, ti laj një histori ndërtimore që nga koha kur a kriju. Po një libër dinjitoz, voluminoz, i detajuar. Atëherë kjo është puntoja që më dha dhe domethënë që me të thënë drejtën edhe ky libër kjo ka pas një punë jashtëzakonisht madhe se vazhdasht me brell në për objekte gjana, ka dhe diçka në ndërtim sepse shpesh objektet nuk kanë emën, nuk dihet se kush i bën. Dhe bile ato më të vjetrat ka herë kanë lënë nga një emën kështu, bile unë gjithmonë e kam thënë edhe në institutin e ndërtimit kur kam shku, të gjitha ndërtesat të vehet një pllak në qoshe aty, të tregohet viti kur a ndërtu ky objekt, të tregohet kush e ka projektu dhe kush e ka zbatu. Është një informacion historik që të lën pastaj me ballë studime se si kanë ardhur duke u zhvilluar me vitet. Sot nuk dihet kërkon se kur janë ndërtu. Unë u mundova aq sa mujta me të bëjmë gabime. U mundova vazhdimisht me gjetë edhe kush e ka ndërtu këtë ndërtesë, kur a ndërtu afërsisht. Mirë pa dhënat janë shumë, dokumentat mungojnë, dhënat janë shumë gojore, edhe mund bëhen edhe gabime, por afërsisht gjithçka jena mundu, sepse po të shkosh të pyetësh për një banesë të vjetër, kush e ka ndërtu këtë, mirë të vjetrat, po edhe akoma më të rejat, ata thojnë, pa kja ndërtu para 200 vjetëve, është ndërtu para 150 vjetëve.
Nuk di. Zakonisht më përpara kanë qenë mjeshtrit popullor Dibrand kryesisht, që i kanë ndërtu këta objekte. Por edhe ato kanë emrin e tyne. Unë te libri i Dibrandve kam vu emrat e kush e di sa mjeshtrëve që i kanë ndërtu. Dihet për shembull që një këtë oxhak e ka ndërtu filani, një Dibran, që kanë kënë të njoftën për ose gdhenjën e këtyne dyrve, ose tavanet, i ka bërë të muzeumi i vjetër. Kështu që jam mundu mi dhënë edhe autorsin atyne, me ditë pasaj se si kanë punu mjeshtre. Nuk është një punë e lehtë. Ja, punë shumë punë voluminoze, punë e vështirë, takimi me njerëz, ka dhe diçka. Njerëzit s'po janë ma të interesumë. Sikur i ka mërzit pak jeta, disa ka dhe prej atyne që më dekurajojnë, se që pa duhen këta gjana, pse merresh me gjana të vdekura, thojnë disa. Për kundrazi, por problemi është që në qofë se është dhe ajo shpreja, në qofë se njëri duhet me ditë prej ka vjen, për me ditë se jo vetëm kush është dhe nga shkon. Nga shkon të je. Në fakt, të gjithë këto libra natyrisht janë kontribute. Cili prej tyre ju ka munduar pak sa më shumë dhe cilin e keni shkruar me një frym? Po, këto, për shembull, libri Fjalore enciklopedike e hapësirës shkodrane është një libër shumë voluminës që u do të më marrë me gjithë historinë e Shkodrës, me evidentu sa të mundesh momentet ma kritike, ma kontribuse, ma me vlerë në historinë e Shkodrës, sepse Shkodra ja që sa kam bëhen, unë kam thënë që edhe 3 libra të tjera edhe ma tepër të baheshin për historinë e Shkodrës janë pak. Bile kam në fund të diskutu me njështë, kam thënë edhe në disa dyrë patrokit. S'kam arrit dhe me thënë. Gjë që i plëtson me të tjera. Por, mu gjitha librat më japin me të thënë drejtën kënaqësi. Duke pa, këtë personalitet se kena njoft për shemë, këtë pas ka bërë këtë gjona ka që të mëdhaja si se kena ditësis, pra pranajna kam shkru edhe në parathanje, më fel me Shkodër se s'pas kam njoft. Më ka dhënë shumë emocion, jam një shumë krenare, jam një për Shkodrën teme, për Shkodrën tonë, dhe me të thënë drejten, përsëri quhem e pa plotësume edhe me atë libër thash përse çfarë ka Shkodra. Aja den edhe Shkodra dhe ka enciklopedina të veçanta, për shembull, vetëm sporti ka një enciklopedi të veten, kultura ka një enciklopedi të veten. Kurse këtu thash, përmlidhen shkurtimisht, afërsisht disa gjana kryesore që dikush që nuk lexon shumë atë disho me ka. Cili është numri botimeve tuaja, sepse ju keni një bibliotekë më vete, do të quaja. Unë duke qesh bile i thash bashkëshortit tëm që më kujtu ajo edhe kënga poezia, teksti ka keni Dritor Agollit, kurse muzika me sa di ka keni Ardit Gjebresa atje, edhe në qose ti do të... Kur të jesh, muzika shumë. Aty në libra, edhe po shkosh i ditë e libra dhe i thoshe... Ka ngrohtësi, ka dashuri. I thoshe në qose unë s'ka me dik para të jetë një tumë kejnë, rita se di ka i kisha rreshtu libra. Po janë deri tash 10 libra që kam ba, po nuk kam numëru faqet me thënë drejtën se po thuj se gjithë janë voluminos. Kështu që me punu duhet mos më nëj njëri këtë sa më nëj këtë tu po gjana që nuk vlejnë, ma mirë me ba gjana që i vlejnë. Dhe ju vazhdoni me të njëjtin ritëm. Keni... po thuaj se të dalë nga botimi një libër të ri që ka vëmendjen mbi lidhjet e Shkodrës me Ulqinin. Lidhjet historike të Shkodrës me Ulqinin, kontributet dhe vlerat të nërsjellta është libri më i ri i autores Zenet Bedipër. Por akoma nuk ka dalë, jam te faza e faqosjes, ato e kam qu për faqosje. Po, mos i bona librin e Dibrës, përsëri po dëllë, se pyetja jute ishte shumë me vend, që nga e more spunton edhe për librin e Dibran të Shkodrës, ishin 2 gjana për Dibran të Shkodrës, që e para ishte, unë jam martu në një familje tepër të mirë, familje të nderuar, që e kam kalu jeshtë zakonisht mirë, me ta njerëz të ndershëm, njerëz të urtë, punëtor, njerëz me kontribute. E para, e dyta ishte 2 kontribute i njifshë Dibranëve në Shkodër, të rëndësishme. Ishte pjesëmarrja aty në luftën 1912 kur Mali Zi sulmon Shkodrën, që kanë ra shumë dëshmor, kanë ra me qindra dëshmor, edhe kontributi i dytë ishte fusha ndërtimore që më përkiste edhe mu, që kanë bëata për Shkodrën në fushën e ndërtimit. Janë gjitha ato banesa popullore, janë gjitha ato gdhënje me drutët avaneve të dyrve. Kanë nërtu, jo vetëm kanë nërtu kisha, kanë nërtu xhamia, kanë nërtu uren e mesit, kanë nërtu xhamin e Plumit.
Të gjitha këto ishte një mirënjohje që na duhet t'ja kemi. Bile unë i kam thënë të parathonje të një fletë për para e librit është shkruar kështu që ju shkudranë, sidomos ju tri, kur të shkonin Dibër, kujtoni se çka ka bërë Dibra për ne. Dhe në qoftë se ju nuk keni kuj me ja tregu mirënjohjen ose falenderimin, lutjo Zotit që Dibër si sjellin begati dhe lumturinë familjet e tyne. Dhe tu kalu, se pa thënë rëpres, tu kalu i ditë në rrugë, një gru ishte egzaltume dhe më thëtë, ke shkru për Dibrën e shumë mirë, pa pse shkru në thëtë më i bornesh për Ulqinakët, thëtë, na jena me qindra këtu, kena jena shumë ma tepër e kështu. Ajo si kur më vunin vizje për këtë gjë, bisedoha dhe me disa Ulqinak që janë në Ulqin, Nail Draga, i cili ma inkurajoj shumë këtë, sepse kanë shkru edhe shumë për copza të lidhjes, po një libër i mirëfillt me tregu qysh lidhjet e hershme që kanë dhe deri në ditët e sotme edhe në periudha të ndryshme historike si kanë evolu këto lidhje, për shembull periudha më e zymçe, periudha 42 vjeçare e diktaturës që u ndërprejnë lidhjet, ka një periudhë vujtjet. Pastaj vjen periudha mas 1990-s që u zhvilluan në një mënyrë me zgjidhshpritme me hap kufini, si më Masanena janë lidhjet në fushën ekonomike, tregtarët Shkodran kanë bashkëpunu jashtëzakonisht me Ulqinakët, sepse ato kanë pas anije të varkat e tyre, kurse tregtarët kanë pas aftësinë, mundësinë edhe eksperiencën e tyre me punu me vendet. Ku jeni mbështetur pikërisht për të shkruar këtë? Unë jam mbështet njëherë kryesisht në të gjitha librat që janë shkruar për Ulqinin. Jam mbështet në tregimet gojore të njerëzve, kam taku shumë Ulqinak. Jam mbështet në disa dokumentacione, dy librat fundit që kanë dalë për Ulqinin janë edhe Ulqinin në dokumentat malazeze. Pra i kishin pa ata në dokument, kanë pas mundësi me hinë arkivat malazeze, edhe i kishte për të ditë për shembull aty një libër tjetër ishin prona dy palshe. Për shembull, çka kanë pas Ulqinakët në Shkodër dhe çka kanë pas Shkodrant prona atje. Është një libër shumë i bukur i Adrian Papajanit që ka shkruar për lidhjet tregtat firmës së Çoba Bianchi, janë lidh me ato kapitenët Ulqinak, bile kanë ble edhe kanë pas në pronësi anije të përbashkëta, me pjesë pra, që ata kanë transportu mallat, i kanë qu në bregun tjetër të Adriatikut, në Trieste, në Bari, në gjithë këto vendet. Jo vetëm kaq po, edhe më gjanë, deri në Afrikën, në Egjipt. Çoba, Shurdha, etj. Unë masanaj kam i vetëndu disë kontributet e disa, ato erdhën në Ulqinak të Shkodër, me shumë, mas vitit 1880, është emigrimi masiv i tyre, erdhën në Shkodër, krijun familjet e tyre, krijun bazën e tyre ekonomike, natyrisht shumë me vështirësi në fillim, dhe kontributin që kanë dhënë aty, pa është familja Ahmet Aga, është familja Beci, është familja Bilali, është familja Gjyli, familja Kadia, familja Hoti, familja Fani, familja Artenca Tufit, familja Ulqinaku, janë dy familje Ulqinaku, një është familja e ish-deputetes Shkodrës Izmira Ulqinakut, një familje tjetër Ulqinaku është familja Ulqinakut Mallë që kena thanë, familja Shabani, me di Shabanit. Pra, kam evidentu një 20 familje të cilat kanë në Shkodër, kanë dhënë kontributet në nëshme. Antarët e tyne më sanajna, dhe një farkohet kur kanë në Shkodër, ata janë marë përsëri me detari, sepse Shkodra ka kanë e lidhën me detin e përmjet bunës, ato kanë zanë vend zakonisht në këto lagje afer ujnave, në Tophane, te Kodra Ulqinakve, këne ka Lugoqesmja. Por, masanajna, kur ju kanë marrë një të këtaj, kanë fillu aktivitetet të ndryshme që kanë bata dhe fmiti, kanë orientu për arsim, kanë dalë mjek nga Ulqinakët, kanë dalë njerëz të artit, personalitetin arte, personalitetin në biznese. Pra janë një numër i madh prej këtyre. Është një integrim, do thosha, dhe një shkëmbim kulturë. Kam thënë kontributet të ndërsjellta. Çka kena dhënë në për Ulqinin? Lufta Ulqinit për shembull, kur deshten me ia dhënë Malit Zi Ulqinit, këto është janë mbledh vullnetarët, janë mbi 3000 luftëtar që kanë shku, bile Isuf Sokoli Plagos edhe ka ra dëshmor. Edhe që kanë shku atje për me mbrojt me luft, mës me adhan Ulqinin, mës me adhan Malit Zi.
Edhe kja tregon njëjën vllazërore, sepse Ulqini ishte tokë shqiptare. Njëjën vllazërore që kanë pas Shkodrant, këtu ka kanë organizuar dega e lidhjes Prizrenit për Shkodrën, që këtu është ba organizimi të gjithave, pra kjo është lidhja që ja bën kohën e luftës, si më thonë. Ndërkohë që familje nga Ulqini vinë për të jetuar në Shkodër, a ka shkodran që jetojnë në Ulqin? Me sa di unë mas vitit 90 kanë shku, janë disa jo si familje, po kanë shku si personalit kështu, një vajzat që janë martu, se Ulqini me Shkodrën ka lidhe kryshqinë, dhe me thonë, ma tepër kanë ardhë vajzat e Ulqinit janë martu në Shkodrë. Se naturisht Shkodrë është një si kryqyteti i Ulqinit, ka pas një zhvillim, është qendra e Veriut, zhvillim ekonomike, kulturor, shumë më të madh. Por unë kam patje që ka pas prona kanë blej shumë Shkodrant, kanë blej prona në Ulqin, kanë pas edhe shtëpiat e tyre atje, që ata ju kanë met mas 90-ës, se janë shtetizue dhe ju kanë marrë, kanë blej toka. Bile është edhe një mirë që e bat ju këtë pyetje, është edhe një grup të malësorve të Veriut, të cilët ata kanë shku verës me kollot baktit atje, në fushat e Ulqinit, edhe ka shumë prej tyne që kanë met atje. Edhe janë të njoftën me emnin Gjonaj, Shkreli, Vataj, Marashi, janë emnat e tyne të cilët kanë met atje në Ulqin, dhe shumë prej tyne për shembull Frank Shkreli që është në Amerikë, ai është prej Ulqinit, pa origjina tyne është prej Shkrelit të Malësisë Madhe. Këto i ka ndihmu shumë edhe Safo Beg Ulqini, që në atë kohë ka qenë kryetari i Bashkisë Ulqinit, i ka ndihmu mu sistemu aty. Pra, mas i kanë kollot baktit, ata kanë kriju njësaj lidhjet edhe ju ka pëlqy edhe klima e vendi aty, ata kanë nej aty. Edhe kja ka një muj fije edhe mas mu kolonializu me Malazes, sepse qeveria malazeze bite kolon prej anë të Malit Zip, i vendoste në Ulqin. Ka mënyrë që duke kanë këta atje, e kanë frenu sa do pak, më thonë, atë kolonizimin e... Shumë interesante. Besoj se është një libër që nuk i drejtohet vetëm fushës studimore, por edhe një fushë shumë më të gjerë qytetare që sheh këto lidhje tepër të prekshme, njerëzore, të përditshme. Edhe në traditat që kanë hapur shpërndar, se si kanë bashkëpunuar, shumë interesante. Shumë interesante. Për shembull, mi një firma Çoba Bianchi, mi 50 anije kanë pas pronësinë atje. Dhe gjithmonë ata si kapitana kanë vu kapitanat Ulqinak. Dhe kanë bë udhëtime deri në Amerikë, në kontinente të ndryshme, në shkëmbime mallrash, i kanë sjell prej Bile këto, kanë sjell, është edhe historia dhe zezakve, që ata kanë pru Ulqinak shumë zezak, po kur kanë në Shkodër, i kanë marrë me vedi. Dhe janë për disa familje i kanë marrë me vedi këto zezak, ato kanë gjetë edhe këto zezakët jo vetëm që i kanë pas afërsinë familjare të njerëzve që i kanë pru, sepse ata i kanë trajtu godi edhe si fëmijët e tyne se kanë arritë edhe mi martu, edhe zezakët i kanë pas si gjini familjet e tyne, por edhe në Shkodër... E kanë parë tek familja Shurdha, për shembull që ka... Familja Shurdha ka pas një njëri, e kam evidentu aty, bile i kam qujt zezakët e Ulqinit në Shkodër, kështu është një nën titull i njët. Edhe familja Roji, familja Beci, janë disa që kanë pru. Këto, bile, ja kanë dhënë edhe si në paj, për shembull, Mehmet Beci ka qenë një patriot i shqumë që është dallu shumë në luftën për mbrojtjen e Ulqinit. Kur ka martu vajzën në Roje, ja ka dhënë edhe këtë zezaken. Ja ka dhënë, ajo bëhet mësanej si njëri afërt, a kupton? Edhe ajo edhe ka, mësi ka shërbyer dhe ka martu. Shumë interesante. Shumë gjë e bukur. Në fakt, kjo fusha studimore që mbështetet në tradita, që krijon një profil identifikues shumë të Shkodrës kryesisht, por jo vetëm, është një fushë jo thjesht interesante, po një fushë mahnitëse. Unë e di që ju po punoni paralelisht dhe jeni në fazat të tjera të një botimi tjetër, përveç këtij të Ulqinit. Ajo ka të bëjë me të veçantat, me antikuaret Shkodrës, me atë që ne shpesh e quajmë kulturë të rënjosur, na djepin që përkund shumë veprimtari, personalitete, njerëz, nisma, gjëra që kanë mbetur të parat në Shkodër, por që lidhen me këtë dashuri shumë të madhe
për artin të bukurën, mjeshtrin, antikuaret e Shkodrës. Unë nuk e di se si e ka libri titullin, por nuk e kam ideja qujt antikuare, se e kam qujt, dhe është mi dhanë ma shqiptar, reliket e Shkodrës gjallojnë. Kështu besoj do t'jetë titulli kësaj, që edhe këtu kam punu mjaft. Kjo është diçka shumë interesante, keni gërmuar. Unë, cili ka kënë qëllimi, cili është qëllimi i këti? Qëllimi është se shumë relike sot dihet që kanë humor dhe vazhdojnë të humin. Dikush i shet për efekte ekonomike, dihet koha e diktaturës ka kënë që diktatura i mori shumë prej tyne i dogji, sa kur shkaj në shumë familjet përsekutume më thojnë që më izoj në shqyqër që kena pështu vetë, sepse s'kena mujtë me rujtë se kena pasi jashtëzakonisht relike, disa tjertet në i kena djek, bile edhe familje që s'kanë pas nga friga regjimit i kanë djek reliket me të ardhë jashtëzakonisht kesh. Unë pa marrë vetëm familjen e bashortit tem, vjehra, baba i Enverit ka kënë një mjeshtër i dëllëm, ka kënë një mjeshtër, ka kënë artizanal, e i ka prodhu arme, ati që i ka pa syni, i ka badora. Ai ka marrë një ekspozit kombëtare artizanatit në Tiranë, vitin 1930, ka marrë një medalje, sepse ka bërë një pajisje fantaziste, jashtëzakonisht bukur. Keni fjallën për shkopin që është armë, o diçka tjetër? Ai ka kënë diçka shumë ma komplete, ka kënë si një ark aty, ku aty ka mishu një botoni delte flamuri shqiptar. Mishu diqa tjetës delte ftyra e mretit, e Ahmet Zogut. Këtu ishte edhe arma, që kishte vetëm një fëshek, që edhe me atë armë, dhe mund të vete atje, ka kënë shumë e bukur, bile jena mundu me e kërku, po nuk e gjejmë, po i mori çmimin e dytë me këtë pajisjen, dhe vjera e ka pas të varën murë. Mirë po, aty në nelt ka kene shkru me mretnia shqiptare. Në Afrika, se mund të thojnë që keni kanë të lidhën, që këta s'kanë kanë të lidhën, se kanë familje zanaqish, ajo e ka djega, e ka shkyja, po ajo nuk eksiston, dhe me thanë, ajo medalje që jashtë dhanë. Pra, janë shumë gjana që kanë hum. Me gjithate, unë, derisa kam vu titullin reliket gjallojnë, unë kam vu re që edhe gjallojnë. Ka shumë reliket që i gjallojnë, dhe qëllimi jem është jo me ba ekspozit, jo me pas fizikisht, po mi gjetë ku janë, në cilin vend nollen dhe qëfar të regojnë, ato që duke të regu dhe kulturën e ati që eman, sepse edhe që e ka majtë, dhe me thanë ka pas një dashurit të zjartë, ka një rujtë si traditave, derisa se ka kalu ka që fortuna dhe se ka prish, edhe me të thënë drejten, unë kam gjetë gjana jashtëzakonisht interesante. Atëherën, janë disa kapituj, janë reliket e Gjenezës, që janë reliket që na përfaqësojnë si Shkodër, kryesisht me Shkodrën, janë ata, e kam fillu me Teuten, dhe me thënë, është gjetë kalaja Teut, janë disa ulqinak që kanë shku atje, e kanë fotografu e të tanë, kalan ku ka pas rezidencën Teuta, naturisht kanë Malzi, po Teuta ka kanë mretnesha gjithë i liris, është Genti, është Meteoni, është një vend, ose me Duni që i thojnë, aty është edhe kalaja e Gentit. Genti ka kënë mreti i Shkodrës, e ka pas edhe në Terozafa. Janë medaljet e ndryshme të partë të gjithë monellat. Monellat me ftyrën e Gentit, monellat me ftyrën me atë Skodrinonin, me emnin e Shkodrës. Pra janë të Gjenezës e herë. Pastaj ne vinë relike dokumentare. Kam gjetë shumë dokumenta që unë naturisht i quj unë relike, sepse janë ata që të regojnë një histori që nuk përsëritet ma, një histori që ta mund të regonë se si kanë rrjellë ngjarjet në qytetin e Shkodrës që të hershme. Masanaj, naturisht janë relike fetare. Reliket fetare, edhe këto janë mjaft interesante, sepse janë relike qoftë fesë muslimane, qoftë fesë katolike, por nga ana e fesë katolike ata kanë bërë dhe një gjë shumë të mirë, se kanë bërë muzeumin dioqezan, dhe kanë mbledhur shumë relike në këtë, edhe janë gjëra të jashtëzakonshme atje. Bile janë edhe, ka dhe musliman që kanë rujt reliket të katolikëve, ka dhe katolik që kanë rujt reliket muslimanëve. Ka është për shembull një katolik që ka rujt një Kur'an. Ose është një musliman tjetër që kur ka shku në thet atje kur prish kisha e shoshit,
ai ka marrë një kryq që e kanë hellë në barr, e ka rujt, e ka marrë, e ka pru në shtëpi. Kështu që kjo është ndërlidhur edhe me historinë, edhe është një bashkëjetesë. Për shembull, një familje muslimane kam gjetë një Kur'an të vogël shumë, jashtëzakonisht i vogël, që ai është me kapak edhe i veshur me ar, që ka një lupë, edhe në atë lupën mundesh me sipër kapakut a lupa që e lexon. Po dhe qëndisma Kam me dua, nëse domethënë nëse ana e katolikëve kanë figura të shenjtëve të ndryshme, muslimanët nuk e kanë pas lejuar nga ana fes. Un kam gjetë shumë duat që nisun nga gratë shkodrone kur është edhe ndërthurur pra, dhe tradita e qëndisjes me traditën fetare. Në shumë shtëpia kam gjetë duat që nisun atë që i kanë rujt. Janë në muzeun dioqezan veshjet edhe të klerikëve jashtëzakonisht bukura që i kanë rujt edhe gjana, sepse ka rëndësi për shembull një palë syze, nëse i majon nuk kanë shumë rëndësi, po nëse janë syzet po zamt pa tërgjegjë fishtës ose të një njeriu të madh, ata marrin një vlerë të rëndësishme. Për shembull Tofik Gjyli kishte një shall që kur ka kanë vend toten i internum atje, ai aty kishte të shkruar edhe vend toten edhe liri vdekje, shalli kuq i qëllnison anë që e kishte rujt. Ose kishte rujt letrat e migjenit po xam. Për dërhamin për shembull, unë kam gjetë shkopin e dërhamit që ajo ka ecë nëpër malet e Shqipënisë, ajo është në familjen e Shantojeve. Është shkopi i ruiton. Aja në atë kohë, aja gjithkohë këtë ka shoqënuar Mark Shantoja, një burr shumë i nderuar nga familja Shantoja, dhe ajo ka ecë me këtë shkop nëpër male, ky i ka dhënë një shkop. Dhe gjatë kësaj kohe kjo ka ikë në Angli, edhe i ka lej Mark Shantoj si ka lej një nip, që ai deri vonë ka dek Marketin Shantoja, ja ka njëjtë edhe emrin e tij. Edhe dy oficerë angles kanë pru shkopin në shtëpi. Edhe ka lënë një shënim aja që e pru me këtë shkop i çan falenderim se me këtë shkop që un kam shëtit Shqipnit, nipi jet duhet me shëtit tashti Shqipnin. Edhe un bile kam edhe kujtimet e mia se kam qenë në Angli, edhe aty në një muzeum Halifax, është një muzeumi i tekstileve, dhe në këtë muzeum që një shoqe angleze me të cilën na kishim lidhur korrespondencë, më çojtë një muzeum ku ishin gjitha gjanat që kishte pru dërhami prej Shqipënisë. Dhe aja që më ka befasu ishte se titulli i pavionit ku ishin gjanat e dërhamit, ata reliket, ishte Bukë e krype zemër. Dhe më thonë, libri është i mushur me të tilla gjana. Po në Shkodër është ka qenë në familjen Kakariqi piktura e Rembrandtit origjinale, çifuti shëtitës ose babai. Një kapitull un kam relike të humbura, që un i kam vu se i kena pas, po që nuk i kena, ama që të dihet se i kena pas. Se dhe këto relike që i po shkruaj sot, nuk e di si ka me ken fati tyne mas i 100 vjetëve. Ama këto do të mes pasuri, pak do të mesin libër s'pako. Identitet, pasuri. Sepse edhe kur bën një ekspozit me relike, njëri e ban e shofin për 2 ditë, 3 ditë, disa vetë, merren, ikin edhe shkojnë. Kur janë libri mbetet. Edhe kështu që ju besoj nuk e keni mbyllur, përkundrazi vazhdoni ta pasuroni. Ja, nuk e kam mbyllur, se është e shoqënuar me gjithçka dhe me histori, nuk ka vetëm një relike e thjeshta, kupton? Janë reliket, për shembull, kam gjetë 3 maska. Maska të personaliteteve shkodrane. Maska është një lloj teknike që i bëhet personi sapo vdes. Është një, sidomos franceskante kanë apliku, i vehet një lloj masket në fytyrë për ta majt me atë tipare që i ka pas në momentin e fundit ai person. Edhe është maska e Karah Mahmud Bushatit që e kam gjetë në muzeumin e Cetinës, ma kanë prul qenakt prej atje në foto. Është maska e patërgjegjë fishtës, është edhe maska interesant edhe Dr. Shirokës. Dr. Frederik Shirokës edhe maska nullet në një familje këtu që e ka rujt me shumë fanatizëm. Edhe atë të herë unë nuk mund të bëj vetëm masken, po thonë edhe 3-4 fjalë për personalitetet, a kupton? Zonja Zenepe meritoni një respekt pafund, një respekt të veçantë për këtë shërbim që i bëni Shkodrës, por jo vetëm. Besoj se ditët tuaja gjithmonë ecin me një ritëm të veçantë, pa humbur as një minutë kohë, gjithmonë kreative, gjithmonë në shërbim të një qëllimi shumë të mirë, siç është pikërisht studimi i këtyre ngjarjeve, fenomeneve, materialeve që ju paraqisni, për t'ju dhënë lexuesit dhe për të qenë një dëshmi e mrekullueshme e traditave të shkuarës dhe së sotmes së Shkodrës. Adi, problemi është që
tash na jena edhe në vitet e fundit të jetës. Nuk e di. Jeni shumë aktive, vitale. Ju la dhe fëmijëve si amanet, e ju tham bile, shikoni Marioni ta materiale, nesër nëse s'do të jem pash, mos i asa është punë që ja bë. Mos i lëni atë botoni makareo. Po ja po je forti atë të besoj se ritmi, entuziazmi, aktiviteti kulmojnë gjithmonë në produktivitet shumë cilësor tek ju. Faleminderit. Besoj se gjithmonë keni për të thënë, gjithmonë keni diçka me të cilin ju frymëzoheni, vazhdoni, krijoni, shkruani, botoni, gjë që ju bën një personalitet të veçantë në Shkodër. Faleminderit shumë. Dua t'ju falenderoj pafund për këto informacione, për këto kontribute që ju jepni në kulturën e Shkodrës, në jetën e saj, në trashëgiminë aq të pasur, në virtytet që shprehin njerëzit e Shkodrës, por jo vetëm. Dua t'ju uroj krijimtari të gjatë. Dua t'ju uroj studime të tilla, të mrekullueshme që i dhurojnë lexuesve, i dhurojnë qytetarëve të Shkodrës këtë vëmendje në identitetin tonë. Faleminderit edhe prej mediave lokale, se me të thënë drejtën, unë s'kam bë promovimin e këtyne në mediat e Tiranës, domethënë vetë nuk i kam se kam pas ata mundësi, por ju falenderoj edhe ju edhe në mënyrë të veçantë. Ju sepse ju e njekni edhe në vazhdim, edhe punën e studiosve, është një merite juja, jeni shumë dashamirëse me të tilla gjëra edhe vlerësuese për kontributet e tjerëve që natyrisht difton karakterin tuaj dhe aftësitë tuaja. Ju falenderoj me një respekt shumë të madh. Ju uroj jetë të gjatë dhe aktivitet të bollshëm, krijimtari të pafund, produkte të tilla siç janë librat tuaj të mrekullueshëm, një kontribut për kulturën tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju. Faleminderit.